Tirana e vitit 1993 sa shumë ka ndryshuar. Këto foto si shihni në video tregojnë Tiranën e viteve 1993. Janë shkrepur pikërisht nga fotografi Nilo Rati duke rikthyer nostalgjinë atyre viteve. Shqipëria kishte pak vite që kishte dalë nga një sistem i egër dhe duket se njerëzit po shijojnë lirinë. Qendra dukshëm dhe disa elemente të asaj kohe i ka dhe sot. Megjithatë, edhe pse kryeqyteti i Shqipërisë në Tiranën e atyre viteve vije re një varfërie e paktë.